Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka sekuestruar 8 apartamente dhe pasuri në vlerën e 260.000 euro që i përkisnin një 47-vjeçari në Fier. Bëhet fjalë për Veip Ormënaj, i cili rezulton i dënuar në Belgjikë për trafik narkotikësh dhe pjesëmarrje në organizatë kriminale. Në njoftimin e SPAK thuhet se nga analiza e fakteve dhe dokumentacionit administruar për sa i përket pasurive të tij rezulton se ka një nivel të pajustifikuar ekonomik dhe dyshohet të ketë fituar si rezultat i veprimtarisë së tij kriminale. Në total janë sekuestruar 775 metra katror tokë në Orikum dhe Vlorë dhe 2 llogari bankare. Procedim pasuror ka nisur edhe për Ramazan Keskin, 44-vjeçari nga Turqia. SPAK thot se hetimet ndaj tij u kryen në bashkëpunim me autoritetet gjermane të drejtësisë. Ndaj tij rezulton se ka patur në vitin 2020 një urdhër arresti europian me akuzën se është kreu i një organizate kriminale, trafiku të lëndëve narkotike dhe pastrimit parave. Aktiviteti shtrihej në Rotterdam, Holandë dhe në Gjermani. Në vijim të hetimeve të kryera është dokumentuar fakti se Ramazan Keskin ka investuar para në shumë ato konsiderueshme në Shqipëri. SPAK i ka sekuestruar si përfaqe toke 2 automjete, 25% aksioneve të operatorit ekonomik Global Leader in Sport, 5.50% aksioneve të operatorit ekonomik Keskin Dak dhe 6.50% aksioneve të operatorit ekonomik Realis Shpk.